komenti apostullit. Dhe një një gjithë i Zotit i foli Filipit duke thënë, ngriu dhe shko drejt jugut në rrugun që nga Jeruzalemi zbret në Gaza, ajo është e shkret. A ju ngrit dhe unis dhe ja një bur Etiopas tjopas e unuk, një zyrtar i lartë i kandecës, mbretëreshës së Etiopis, përgjegjës i të gjithë thesareve dhe saj, i cili kishte ardhur në Jeruzalem për ta adhuruar Tani a i po dhe i ullur në karocën e vetë, dhe të profetin Isaia. Dhe frima i tha Filipit, afro dhe njitu asaj karocë. Filipi ju tu rafër dhe dëgjoj atë duke ledzuar profetin Isaia dhe i tha, a e kupton val atë që ledzon? A i tha, e si do të mundja po spata një që të muzoj, dhe u lutë Filipi të hip dhe të ullet pranti. Dhe pjesa e shkrimi që a i po ledzon të ishte kjo, Ate e quen si delja për të therur dhe ashtu si qengji është me mecë për para ati që e qeth, ashtu a i nuk e hapi gojen e ti. Në përulljen e ti ungrit gjyqi ti, po kush do të mund të apërshkruaj brezin e ti, sepse jeta e ti ngrijet nga toka. Edhe unuku duke u përgjit Filipit tha, të lutem për këj thot profeti këtë, për vete, apo për në një tjetër. Atere Filipi hapi gojen e ti dhe duke filluar nga kjo shkrim i shpalli Jesuinë të ndërsa po vazhdoni rrugën, arritën një vënd me uj, dhe unuku tha. Ja uj, qëfar më pengon të pakzojmë? Dhe Filipi i tha, nëse ti beson me gjithë zëmër mund të bësh, dhe ju përgji duke thënë, unë besoj se Izu Krishti është biri i përëndis. Dhe urdhërojt të ndalet karoca dhe të dy Filipi dhe unuku nuk zbritë në uj dhe i e pakzojmë. Kur dolën nga uj, fryma e Zotit e rëmbeo Filipin dhe unuku nuk nuk e pa më, por vazhdoj rrugën e ti me gëzim. Komenti i apostullit Të da shumë më dhe mishë të unë gjithit sot lecëm nga libri i veprave të apostullve, kapitullit 8, vargu 26 dhe në vargun 39. Në vargun 26 na thuhet edhe një ngjë i Zotit i foli Filipit duke thënë ngriu dhe shko drejt jugut në rrugën që nga Jeruzalemi zbret në Gaza, ajo është e shkret. Pra, apostulli Filipi ishte duke predikuar në Samari, ku atje shumë njerëz besuan në Krishtin dhe ata u pagëzuan nga Apostol Simoni dhe Apostol Joani. Por, në kurmin e kësaj pune, një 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 zotit i foli Filipit dhe e nëzitit të shkoj në Gaza. Shkojmë që ëngjë dhe Zotit e nëziti Filipi për të bërë një punë që ëngjë nuk mund të bëjtë do Pra, punën e apostolimit dhe punën e pakzimit si të shkojmë më vonë, do të bëjtë njerëzit, ata njerëz që u caktuan nga Zotit me i hirë të veçant ose me hirin apostolik. Dhe apostu Filipi shkoj në rrugën që nga Jeruzalemi dretë në Gaza, ajo është e shkret. Kuptimi ajo është e shkret, ndoshta mund tjetë dhe emri rrugës, ndoshta është një kuptim simbolik për uh, vëndin e Gazës, pra një vënd i shkret, një vënd pa besim. Dhe në vargu 27 në thuet, a ju ngritë dhe unisë dhe ja, një bur etiopas e unuk, Një zyrtar i lart i Kandecës, mbretëresh së Etiopis, përgjigj i gjithë sarëve të saj, i cili kishte ardhur në Jerusalem për të adhuruar. Dhe uh, lexojmë në vargjin më poshtë, vargu 28 dhe 29, tani ai po kthej dhe i ulu në karrocën e vet lexonte profetin Isaia. Dhe fryma i tha Filipit, afro dhe ngjitu asaj karrocën. Diku gjatë saj rrugës apo sur Filipi ndeshe me një karvan dhe në krye të këtij karvani ishte një zyrtar dhe na thuhet që ky vinte nga Etiopia, ishte eunuk, pra në atë kohë zyrtarët që ishin afër mbretërve ose mbretëreshave ishin eunuk, pra nuk mund të krijonin familje dhe kjo bëi për të kushtuar uh, shërbimin e tyre të dhe ai ishte zyrtar i lartë i Kandecës, mbretëreshës së Etiopisë. Dhe uh, patjetër që ky kishte vajtur në Jeruzalem dhe aty kishte besuar në Perëndinë e Izraelit, dhe kishte adhuruar në tempull. Duhet dim se në tempullin e Solomonit kishte dhe një vend ku mund hyni në paganët dhe ata të adhuronin perëndinë e Izraelit që në të vërtetë ishte një perëndi si për Izraelin edhe për kombet. Por shikojmë që ky njerëz që ishte një njerëz i shkolluar ishte kthyer nga Jeruzalemi dhe ishte duke lexuar profetin Isaia. Dhe në momentin që lexon profetin Isaia, atëre fryma e tha Filipit afro dhe ngjitu asaj karroce në vargun 30-31 në thuët, Filipu u tur afer dhe dhe gjoj atë duke ledzuar profetin Isaia dhe tha, a e kupton val atë që ledzon. A i tha, si do të mundja pospata një që të molzoj dhe i urlut Filipi të hip dhe të ullet pranti. Pra në këto dy vargje në thuët se si Filipi erdi një moment ku kë etiopas ishe duke ledzuar si shdegjohem profetin Isaia dhe patjete ishe duke medituar me vetën e vetë. Dhe në këtë moment, Filipi ndërhyn dhe thot, a e kupton vallë atë të që lexon? Patjetër që shkrimi i shenjtë është dhënë për tu lexuar nga njerëzit, por është e pamundur që shkrimi i shenjtë të kuptohet vetë. Duhet patjetër dikush ta zbulojë të vërtetën e plotë të shkrimit. Dikush ka thënë që shkrimi i shenjtë nuk gabon, por interpretimi i ti tij mund të sjell gabime. Prandaj edhe erdhi vetë birë dhe fjalë perëndis, urësia dhe deturia e perëndis, mësuesi i vërtetë Zoti i Krisht i cili mësoi popullin e Izraelit dhe në mënyrë të veçantë mësoi apostujt. Pra, ata bën një shkollë gati 3 vjeçare me vetë profesorin e shkrimit që është Zoti Jezu Krisht, ai që e dha shkrimin, pra dhjetën e vjetër, po ai që interpretoi. Kështu që edhe neve nuk mund ta interpretojmë dot shkrimin si dhjetën e vjetër dhe dhjetën e re, Në qovë se ne nuk do kemi dikë që në animojë, dhe këj person nuk mund të jetë një njeri i shfardoshëm, por duhet jetë një njeri i thiru nga përëndia me hirin apostolik dhe të mësimë dhonjes për të nga shpjeguar pjesën e shkrimit shenjë. Pra në edhe kisha ortodokse quet kish apostolike, sepse ajo ka të depozituar në vetën e saj mësimin e zotit dhe të apostoive. Dhe, ku është ndryshimi i një predikusin në kishën ortodokse dhe te një kishë tjetër që nuk është ortodokse. Shikojmë që predikuesi në kishën ortodokse mund të jetë prift ose si laik, ai thot, kisha thot kështu. Kurse një tjetër që nuk është pjesë e kishës ortodokse thot, unë mendoj kështu. Pra ka një ndryshim të madh nga ajo çfarë thot kisha dhe nga ajo çfarë mendon mendja e njeriu. Dhe apostull Filipi nuk ishte duke thënë ato çfarë mendonte vet në lidhje me profetin Isaia, por me ato çfarë ndriçonte shpirti i shenjtë ë uh, nëpërmjet gojës e Krishtit në përmjet aposën, sepse aposën Filipi që e pies e dishepujve dhe këtë shpjegim a i mund të jetë të sakt e këti e, Dhe këtë e shikojmë më poshtë. Dhe vargu 32 thot, dhe pjesë e shkrimi që a i polizon të ishte kjo, atë e quan si delja për të therur, dhe ashtu si qingji është me mes për para ati që e qeth, ashtu a i nuk a api gojën e ti, dhe në vargun 33, në përullin e ti, u ngrit gjyqi i ti, po kush mund të apërshkore brezën e ti, sepse jetë e ti ngrit nga toka. Në këtu dy vargje nga të regojët se e, Etiopasi ishte duke ledzuar profetin Isaia, e, kapitulli 53, ku aji ishte duke ledzuar e, përpësimet e shërbetorit e, të Zotit, pra, dhe ku na flitet përpësimet e Zotit Jezukrisht, i cili, i cili, si shdim, e, nuk api gojen pra nuk u mbrojt përpara armiqve të ti, tij dhe kështu ai pranoi gjyqjen e padrejt dhe kryqëzimin e, e tij. Madje na thuhet që ai nuk pati pasardhës se pavarësisht sa ishte një burr në moshën 30 vjeçare, ai ishte i pamartuar dhe ë atë e a vran dhe kështu ai nuk mund të kishte pasardhës. Këtë thot profeti Isaia, por e unë nuk nuk mund ta kuptonte dot sepse mendoi se mos e, profeti po flet për veten e tij. Dhe ja kur a thotë të në vargun 34. Dhe unuku duke u përgjigjur Filipit tha: "Të lutem, për kë e thot profeti këtë? Për vete apo për ndonjë tjetër?" Dhe në vargun 35, atëre Filip i japi gojën e tij dhe duke filluar nga ky shkrim i shpall i suaj. Aposu Filipi, ë një nga 70-të, gjeti momentin për të dhënë doktrinën e Krishtit këtij eunuku, pra Etiopas, dhe për të dhënë këtë doktrinë nëpërmjet profetit Isaia. Gjithë dhjata e vjetër, gjithë dhjata e vjetër flet dhe përmbushen në Krishtin. Ë uh, vetë Zoti Krishti u kishte thënë ju deve që ju ë uh, shikoni shkrimet edhe ë uh, profecit. Dhe të gjithë ato flasin për mua. Dhe profetet, të gjithë profetët, duke filluar nga Mojsiu profetët, të gjithë profetët flasin për Krishtin. Në mënyrë të veçantë ka folur profeti Isaia, që quhet dhe ungjillori i pestë. Ai në mënyrë shumë të qartë ë na ka treguar personin e Krishtit ë pësimet e tij, kryzimin e tij dhe ngjalljen e tij të lavdëruar. Dhe dhe apostull Filipi siç dëgjuam i dëshmoi Etiopasit për Krishtin. Dhe në vargun 36 na thuhet, dhe ndërsa po vardoni rrugën, arriti në një vend me ujë dhe u nuk u tha, "Ja uj, çfarë më pengon të pagzohem?" Në këto vargje na thuhet se apostull Filipi ishte jo vetëm duke i predikuar atij për Krishtin, për cilë e flitë e profeti Saia, dhe si mund bashkojt një person me Krishtin. Dhe këtë gjë e ka shërua qartë, apo su pavrën e letrën drejtuar në romakve, ku thotë, vëlezë, sa o me Krishtin, në vdekin e ti u pakëzuam. O varosëm pra bashkë me atë, në pakëzime vdekin, që ashtu si Krishti unë gjallë për së vdekusht, me anë të lavdisa atit, kështu dhe ne të eqin me një jetë të re. Dhe, pa që, midis e, Etiopasit dhe Apostol Filipit ishte diskutuar tema e pagëzimit. Kjo është arsyeja që kur Etiopasi pa ujë, atë tha çfarë më pengon të pagëzohem? Dhe vargu 37 thotë Dhe Filipi tha, nëse ti beso me gjithë zemër mund të bësh. Dhe ju përgjiri duke thënë, unë besoj se si Jezu Krishti është biri i përëndisë. Kushti që njëri uh, të bashkojnë me Krishtin ma të misterit të pakzimit, pa që duhet besim. Pa besim, pa është një ceremoni pa kuptim, sepse të dashur më Krishtin, ne duhet të kuptojmë se pa që është një nga misteret e kishës, misteri par i kishës dhe pastaj vazhdon misteri mirësi dhe të tjera mistere, është një mister që bëhet në sinergji. Ktu nuk kemi një magji. Pra thjesht shkojmë tek Perëndia, vetëm marrim atë çfarë na ka dhënë Perëndia. Duhet që të kemi një sinergji, pra perëndia na jep, por dhe ne duhet të pranojmë besim atë çfarë jep perëndia vetëm nëpërmjet kësaj sinergjie mund të jetë i vlefshëm pagëzimi për ndjesën e mëkateve dhe për një rilindje uh, në Zotin. Ndryshe ajo mbetet një ceremoni dhe personi mund ta kryejë këtë ceremoni, si fatkesish ka raste të tilla dhe mbetet po në mëkatet e tija. Pse? Sepse aty mund t'i falen mëkatet që ai ka bërë, por mëkati mbetet në zemrën e tij dhe ai mbas pagëzimit më njëherë bën mëkate më të rënda se ka bërë para pagëzimit, sepse nuk ka marr hirë brënda vetës ti. Me njërë në basë misterë është misteri mjerosjes, ku vjetë shpirti shendë me tek besimtari i pastruar dhe ndirquar. Por në qovë a i nuk beson, a i ka zëmër e ti të mbyllur dhe duke mos marë këto energji të shpirti shendë, si shta, a i bëhet pjesë e tundimit të djali që e rëzonë në mëkate më të mlaja se ka bërë para pakëzimit, këshu që ta humë hirën e pakëzimit. Pra ndaj, është e do mos doshme besimi për atë që do pakëzohet. Dhe në qoftë të se personi që do pakëzot është një fmi, i cili është i pandërgjeshëm në lidhje me besimin dhe pohimin e besimit, atëre përgjesin e marin nuni, i cili nuk mund të tjet tjetë thjesht një njëri i zakonshëm, por do jetë besimtar, një njëri që e njëvë doktrinën, një njëri i lutjes, një njëri i kishës, që kështu a i të lutet për fmi që do pakëzoj, sepse ka përgjesi për atë, ta mësoj kura i të filloj të kuptoj, Dhe ai të bëhet i vetdishëm pasaj të zgjedhë edhe të qëndrojë në besim ose të largohet. Prandaj është një përgjegjësi e madhe për ata që përgatisin njerëzit për të pagzuar, këtu flasim për klerikët ose teologët dhe katekisët, mbajnë ata përgjegjësinë nëse personi që shkojnë për të pagzuar është i paprgatitur, dhe aq më tepër edhe nuni mban përgjësi për fëmijë që ai e merr në angazhim. Pra, duhet të lutet për atë dhe duhet t'ia mësoj besimin. Dhe etjo pasi tha, Unë besoj se Jezu Krishti është biri përëndis. Pra, pagëzimi bëhet në emër të Krishtit, ashtu si dhe uh, apostull Petro i tha në ditë në pendikostisë turmës, uh, pagëzoni në emër të Jezu Krishti për ndjesën e mëkateve. Kështu që ne pagëzojmë në emër të Jezu Krishtit ose në emër të atit të birit dhe shpirit i shenë. Sepse dhe Zotit Krisht i tha apostull, shkoni pagëzoni në emër të atit të birit edhe të shpirit të shenë. Në vargun 38 në thuet, dhe urdhëroi të ndalet karroca dhe të dy Filipi dhe Eunuku zbritën në ujë dhe ai i pagzoi. Ktu na tregohet se si u krye misteri i pagzimit, u krye me zhytje. Pra, ë u desh ujë për pagzimin. Kjo është gjë e domosdoshme. Elementi ujë është i domosdoshëm dhe është një nga elementet bazë uh, në misionin e pagzimit, por jo vetëm ujë, por ujë në cilin mban brenda shpirtin e shenjtë, ashtu si Zoti Krisht i tha edhe mësuesit të ligjit Nikodemit, qofse njeriu nuk rilind me anë të ujit dhe të shpirtit, ai nuk mund të shpëtojë. Dhe vërtet, ky pagzim u bë me zhytje. Vetë fjala pagzim do thot zhytje sepse zhytja është një simbol i vdekjes dhe i ngjalljes. Kështu dhe neve zhytemi 3 herë në Kolin Vithrën, në emër të Atit, Bir dhe Shpirtit të Shenjtë, bashkohemi me Trinin e Shenjtë dhe bashkohemi me vdekjen dhe me ngjalljen e Krishtit. Pra, Pagzimi kanonik është me zhytje, por ka dhe disa raste tjera brenda ekonomisë kur ndodh me spërkatje, vetëm në raste kur personi shismur nuk mund të lëviz, ë dhe këto janë raste të rralla, por kanonikisht duhet që personi të zhytet i tërë në ujë. Prandaj edhe në kishat tona ortodokse kemi pagzimore të cilat janë ndërtuar në atë mënyrë që personi zhytet në një vask, i gjithë uj, në ujin e mërtatit, thamë birit dhe shpirtit të shenjtë. Dhe në vargun 31 na thot kur dolën nga uji, fryma e Zotit e rëmbeu Filipin dhe e eunuku nuk e pa, por vazhdoi rrugën e tij me gëzim. Pra, basi ë uh, Filipi e mbaroi detyrën e tij, pra e katekizoi dhe pastaj e pagëzoi, kjo është shumë e rëndësishme. Në, në fillim duhet katekizmi, pastaj pagëzimi. Atëre uh, fryma e mori Filipin dhe e largoi. Pse? Sepse tashmë eunuku nuk do të kishte më vëmendjen tek Filipi, por tek Zoti, sepse në këtë moment e eunuku ishte i pagëzuar me Krishtin, pra ishte bër i krishterë. Detyra e një mësuesi, ë, privta, teolog, e, katekist, është detyra që personin që katekizon ta çojë në bashkim me Krishtin me anë të misterit të pagëzimit. Dhe vetë personi që pagëzohet duhet të ketë një marrëdhënie intime personale me Zotin. Dhe vazhdoi rrugën me gëzim. Pra, shikojmë që Eunuku e, e filloi këtë rrugë me me një lloj shqetësimi, me një lloj dyshimi, por kur ai u katekizua dhe u bashkua me Krishtin, ai u ndriçua, u shëntrua dhe mori ndriçimin, shëntrimin dhe gëzimin në Zotin. Dëgjuat komentin e veprave të apostullit